Me të vërtet, ne duhet ta ushqejmë mendjen tonë me urtësi. Njëra nga urtësitë e bukura që më pëlqeu shumë është që fëmia nëse flen rritet. Kurse i rrituri kur flen, ai zvoglohet. Çka do të thonë kjo zvoglohet? Ai zvoglohet trupi? Jo. I ulet vlera. Bëhet dështak. Bëhet njeri parazit. I rrituri nuk duhet të flen, duhet të punon, duhet të gjallëron, duhet të lëviz, duhet të qarkullon. Zoti i kalon secilin në vendin e vet. Fëmia flen për me u rrit. I rrituri u rrit veçse, s'ka çka flen mo, tash duhet me punu. Gjumën e bën sa me marr energji për ditën e radhës dhe kështu pastaj duhet me qit diçka ndrit, duhet me punu, duhet me gjallnu, duhet me bë vepra të hajrit, me kryo obligimet ndaj Zotit, me adhuru që na ka kriju e që na ka furnizu, po edhe obligimet ndaj njerëzve, edhe me mbajt familjen, edhe jo me nejt së koti. Se kotësia shkatron njeriu.